Në këto kushte, prezidenti është në drejtën e vetë ta egzageroj, ta këtë te kaloj pak kompetencën e ti. Si mund të te kaloj, përse e shpuna? A mund të te kaloj duke përdoru këtë gjuhë? Apo mund të tentoj të bënde për shumë një tryez me partit, për të njohur të gjitha problematikat e zgjedhjeve që ka sot, çfarë frikra shkan partit për zgjedhjet? Si mund t'i vjedh zgjedhjet një parti që është pushtet, qeveria, si mund ndikoj, çfarë probleme shka se cilë parti, të tentoj që të gjejë mënyrat institucionale të zgjidhjes këtyre problemeve dhe nëse nuk ka vullnet, atëherë të kalojnë në këtë aksionin që ka premtuar dhe që po bën. Kështu që mendoj që ka tejkaluar të paktën një etapë të marrëveshjes, të cilën presidenti e ka si mision të parë. Misioni i parë i presidentit është të ul palët, të shohë, të provojë njëherë nëse palët merren vesh që mund të ketë vullnet politik për të bërë zgjedhje të lira në Shqipëri apo jo. Sepse kjo do ishte zgjidhja më e mirë.